Njëherë duhet të them këtu që Edi Rama dhe tentakulat e George Soros kanë montuar një fushat të tërë të basi kanë humbur në shumë në etapa në këtë betejë kanë montuar një fushat të tërë kundër Sali Berishës me paragjykime, trillime e tjere tjere. Cilat janë këto për shemb? Dalin me tezën se këte nuk e voton, Berishë nuk e voton elektorati gri. Në një kohë që unë po përpunoj, platformën më bindëse për elektoratin gri. Dhe kur ata e shofin, se kjo është plotësisht e mundshme, atëherë dalin me tezën se nuk e mund dot Edi Ramën. Pa mund të bëj një pyetje unë ju. Kush e ka mundur Edi Ramën në Shqipëri? Edi Ramën e ka mundur dy herë Sali Berisha. Kush i ka mundur socialistët në Shqipëri? Prit, nëse unë po flas faktet. Kush i ka mundur socialistët në Shqipëri? Unë po flas se ai ishte kryetar i Partisë Socialiste në 2011. Ishte kryetar i Partisë Socialiste. Kush e ka mundur socialistët? Në 92-shin, në 96-ën, në tetort 96, po dhe në 2001-shin logoja e PD-s ishte 42% krahasuar me 41% Partisë Socialiste. Në 2005-ën, në 2009-ën, në 2011-ën, në 2007-ën, si total. Pra, në qoftë se ka një njeri që ka trashëgimin e mundjes së Edi Ramës, është Sali Berisha. Është Sali Berisha. Po të keni ndonjë tjetër thoni. Pra, të gjitha këto janë thjesht paralajmërime se unë do të fitoj. Ne do fitoj. Partia Demokratike do fitoj. Që unë jam po bëjmë gjithçka për Partinë Demokratike dhe për Shqiptarë. E kam thënë dhe e them prapë. Shqiptarët nuk meritojnë kur një regjim si Edi Ramës. Ndaj dhe, ju lutëm mos bini viktim e kësaj propagande që montohet nga Edi Rama dhe tentakulat e George Sorosit kundër Sali Berishës. Ky është revolucion i pandalshëm. Mund të them me siguri të plot. Ju e vini të reju mram, se saja përmente emrin tim i dri dhe i zëri ati. Merë shifeni dhe njëra atë video të opinionit. Nuk ka humë qëtësin. Kanë humbur qëtësin. Ka një dominim të përgjithshëm të Partisë Demokratike në opinione dhe në çdo gjë tjetër. Lajm shumë i mirë këy për demokratët dhe për shqiptarët.